kthes, gjithmonë jet kur ndodhin kthesa të mëdha, ndodhin kur të thrat zemra vazhdimisht, të bash diçka, ato çka e don ajo. Kështu që me të vërtetë un jam avokate, punoj që 5 vite këtë profesion, jam shumë e përkushtuar dhe gjithmonë e punoj në maksimumin tim, mirë po momentin kur të thrat zemra të bësh edhe një diçka tjetër dhe po i ndoqe zemrën, sigurisht që një ditë kemi larguat pjesën ku nuk e ke bo me zemrë. Profesionin që e kam zgjedhur, është avokate, është shumë profesion shumë i bukur, shumë i mirë, sepse edhe aty ke mundësinë si një kraj i drejtësisë që të ndikosh dhe të vendoset e drejta. Mirë po, çështja ndryshe është kur del dhe flet para publikut dhe kur komunikon personalisht me persona të tjerë kur ka nevojë, edhe nevoja të tjera përveç asaj aspekti gjyqësor. Edhe energjia e mirë me njerëz, sa shtregom se un edhe në fjalimet e tua, jo veçum, po krejt ata që janë gjaks të kanalit tënd edhe në rrjetet e tua sociale shohin atë energjinë që don me i rujt njerëz rreth vetës, don me pas energji të mirë rreth vetës. Ja pra edhe neve këtë çelësin e asaj që pse mos me i gjyku tjertë ndoshta, ose mos me i humbë njerëz që munden me qenë të mirë për jetën tonë. Sigurisht, humbja më e madhe e njeriut në jetë është kur e humb një person, pavarësisht se cili është ai person. Është i afërm apo edhe tjerë. Ne jemi këtu në këtë botë që të jetojmë bashkërisht edhe me botë më bukur botë. Andaj është mëkat në qoftë se një njeri e humb. E humb. Mikrofonin ta dëgjojmë plotësisht, kështu, a? Po. Prandaj edhe thirrjet e mia janë vazhdimisht që të edukohemi secili personalisht nga vetvetja jon, edhe ta bëjmë ndryshe botën, edhe ta bëjmë ndryshe sigurisht vetveten fillimisht, familjen fillimisht, kombin, edhe pastaj botën, sepse çdo ndryshim vjen nga vetvetja. Ky ka qenë pikrisht ai hopi që kom fillu me marë kur kom desht me bo diçka të mirë për njerëzimin, sepse e gëzona beso se ne të gjithë kemi aftësi të bëjmë gjëra të mira. Mirë po çështja është tek edukimi dhe çështja është tek bindjet të cilët na kanë kriju sigurisht e kaluara jon. Sepse kur lindim foshnja e keni vërejt, të gjithë ne i dojmë foshnje sepse janë të pastra në shpirt. Dhe ndal nga dalje pastaj fillojnë bindjet të cilat ja japin prindrit, rrethi, shkolla, mediat, pastaj mendimet e tua dhe fillon merë sjellje ose të këqia ose të mira. Andaj gjithmonë në qofë se nisemi nga shpirti, shpirti se cilit person i thret me bo gjonat mira. Është e pamundshme të thret të bësh gjonat këqia. Mirë po, duke fillu, duke akumulu me mendime negative të njerëzve për rreth, atër fillon edhe i prish sjelljet.